Njëjtë ndër të zhvilluar nga Bashkia Vlorë për rikonstruksionin dhe ndërtimin e një shtese anësore me tre kate në shkollën nënvjeçare Lef Sallata, kompania fituese u shpall Valona Konstruksion në pronësi të Besnik Lulajt. Oferta fituese ishte 126 milionë 528 mijë lekë të reja pa TVSH ose rreth 1.5 milion euro me TVSH. Në garë morën 5-6 kompani, por megjithëse 6 prej tyre ofruan çmime më të ulta, Valona Konstruksion siguroi kontratën në një procedurë të hapur me fond limit për 155 milionë 536 mijë lekë të reja pa TVSH ose rreth 1.8 milion euro. Besnik Lulaj është një emër që shpesh është përmendur në media për lidhjet e tij me qeverinë socialiste dhe kartelet ndërkombëtare të drogës. Ai është pronari i resortit luksoz Marina Bay në Vlorë. Lulaj ka qenë në qendër të vëmendjes mediatike ndërkombëtare për shkak të lidhjeve të dyshuara me kartelin Famkej Sinaloa në Meksik. Sipas një raportimi të bërë nga gazeta meksikane El Universal, pronarët e Marina Bay janë akuzuar për lidhje të drejtpërdrejta me këtë kartel, duke ngritur pikpyetje të mëdha mbi aktivitetin e fshehtë që mund të zhvillohet brenda këtij resorti. Në të njëjtin shkrim, El Universal përmend Ismail Zambada Garcia, një nga liderët e kartelit Sinaloa, i cili ka krijuar aleanca të ngushta me mafjen shqiptare. Ndër më të përmendurit janë vëllezërit shqiptar Luftar, Arben, Fatos dhe Ramiz Hysa, të cilët kanë krijuar lidhje të ngushta me kartelet e drogës në Amerikën Latine. Luftar Hysa, që për një kohë të gjatë është raportuar si ortaki Besnik Lulajt, është një emër që gjithashtu ka qenë objekt hetimesh dhe raportimesh mediatike për përfshirje në rrjete kriminale ndërkombëtare. Këto lidhje të Lulajt në botën e krimit dhe trafikun e drogës kanë ngritur shqetësime të mëdha në opinionin publik, duke vënë në pikpyetje integritetin e procedurave të tenderimit dhe mënyrën se si këto kompani me lidhje të dyshimta kriminale arrin të sigurojnë kontrata publike me vlerat të mëdha në Shqipëri.